Në qoftë se do merrje për veten, do doja një ujë. Ujë të të dysh. Një ujë në qoftë se merr për veten. Faleminderit. Jo, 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 jo. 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 Në Gjermani. Mhm. Kur ke ardhur? Mhm. Në Tiranë kam 4 muaj, në ah, Shqipëri kam 6 muaj. Okej. Ke lindur atje në Gjermani? Mm, kam lindur në Greqi. Ah, sa mirë. Pra kserë të një ka. Kserë. E, çfarë moshe ke patur kur vajte në Gjermani? 15 vjeç. Po kam ah, bërë dhe kopshtin aty një vit, pastaj kam shkuar për gjimnazin. Okej. Pas ke... Mm. Në Koblenz, që ose ke dëgjuar është afër Kölnit, edhe në Tübingen afër Stuttgartit. Janë qytete pak më të vogla, po janë. Me babin e kam gjerman, po. A, e ke gjerman, babin? Jo, e kam shqiptar, po, është jeton në Gjermani. Po, po. Sa mirë. Shumë mirë. A ke motra? Jo, jo, me vetë. A, me ke vetë, po. sa mirë. Gjithmonë kam dashur të kem në fakt. Po. Besoj ke shoqëri që po, të zëvendësojnë po, thonjëza. I kam, i kam dy tre motra që kam tamam, po. Disa herë shoqëria të bëhet aq e afërt sa që po, e vërtetë.